Po mirë, meqenëse jemi te e thella, do të thuash një barsoletë se ja kërkoj të gjithëve nëse di ndonjë. Po, bo, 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 gjithmonë kam qenë Si e mirë te barsoletat? Ja i që qesh, ai që ti thon. Ja ai që do tani është barsoleta. A të tregoj një meqenëse jemi? Ta tregoj unë një? Domethënë Ja, do ta tregoj ama. Jo. Është e papa. Është e dërmi. Nuk të riqem, jo. Po kjo tjetër na mban mo. E u tregova shumë i zgjuar këtë. Sa i thash ta them unë një bab prit, tha, një sekond, pushta. Vetëm barsoletë. Me vërt, ha? E vetëm barsoletë që di, ndoshta është barsoleta e parë që kam dëgjuar në jetën time, se nuk e nuk e di pse kjo është e vetmja që më vjen ndër mend, është me një bjonde, nuk e di pse, ndoshta s'më takon shumë ta them meqenëse jam brune vet, po. po. Një bjonde, bjonde duke ecë në rrugë mm -hmm. edhe sheh një banane. Edhe thot, o bo bo, do rrëzohem sot. Shumë barsoletë naive për, për kalamaj kopshti, po. Kjo është e vetmja që di. E ka parasysh kur janë barsoleta aq naive sa që të bëjnë me qesh. Ja, kjo është. Dakor, do të them një unë? Po. Ta tregosh? Hmm. Mund të mund të të pëlqej. Ma treguan para nja ca ditësh më pëlqeu shumë. Po. Ishin ca gjirokastrita. Edhe i pyet njëri thot, "Ore, si ja bëni tha kur është ftohtë?" tha. Mm Po si ja bëjmë, tha, futemi në shtëpi, tha. Po kur është shumë ftohtë, tha, si ja bëni? Po futemi te dhoma e oxhakut, ç'të bëjmë? Tha. Po kur është shumë, shumë ftohtë, tha. Po i afrohemi oxhakut, tha, ç'të bëjmë? Ore, po të jetë plevit, o jacart fare, ftohtë fare. E po e ndezim, po që t'ja ftohtë.